Basha duhet të ikë, por në PD nuk ka më të mirë se Lulzimi, nga Lorenz Vangeli. Tasmat mund të bëhen dhe vetëm me 2 vetë dhe me një taullë të vetme. Në funeral kërkohen njerëz. Kërkohen shumë njerëz, që dhembja të jetë peshë që ndahet në shumë supe. Në funeral, dhëndër është loti dhe heshtja është nusja. Këto 2 stacione të jetës njerëzore kujtoi fundi i fushatës elektorale mes gëzimit të kampionëve të rikurorzuar socialist dhe humbsve të përsëritur demokrat. Por gjithë çfarë ndodhi në të dielën e fundit të prillit, ishte akti dhe fotografia e mbrame e dramës që kishte nisur shumë më herët, që humbsi e shkroi dhe e vuri në skem për llogaritë të fituesit. Minimalisht duke nisur që me djegjen e mandatave. Opozita e hyri një aventurë kamikaze dhe e hodhi veten në erë në themel të sistemit. E shkundi dhe çekulibroi sistemin, por dhe u plagos rënd deri në lëngat. Tufa e qartur e radikalëve që e konsideronin qeverisjen regjim dhe Molotovin mjet për dialog me qeverin, nuk ishin në gjendje as të identifikonin tiparet reale të regjimit dhe as kishin idenë e përvëlimit të Molotovit. Delikat si balerina të llastuara, me Lulzim Bashën në krye, gjithë opozita e shtyr në aventurë, kërkoi të bëjnë ndeshjen që i mungoi morali, përplasjen që i mungoi ideja, mohimin total që nuk shoqëroi pohimin qoftë edhe minimal, me gjithë defektet skandaloze të demokracisë në vend, me gjithë deformimet e raporteve mes pushteteve, me gjithë ndërhyrjet në kushtetut, si operacionet plastike në fytyrë të plakur apo tangat tek një grua në venitje, papërshtatshmëria e atij mjeti, budallallëku e atij akti, idiotësia ulëritse atij aksioni, ishte pjedestali i parë nga i cili Rama pa mandatin e tij të tretë për herë të parë. Bojkoti i zgjedhjeve lokale ishte kazma e qershorit që gërmoi gropën e prillit, e zhveshur nga çdo pushtet, e çarmatosur nga mundësia për të ndikuar në çfarë do lloj mënyre në vendimarrjen e përditshme. Pushteti lokal u bë karta që Rama e futi nën mëng kur t'i duhej të luante poker qyteteve dhe fshatrave të Shqipërisë për fushatën elektorale. Formulimi i listave për kandidatët e opozitës ishte më shumë një dhuratë e tepruar për Ramën sesa një karagjozllëk amatorësh. Mbi 5.000 demokratë u sugjestionua se mund të ishin deputet, në një proces që në rastin më të mirë do të rrudhej në vetëm 7-10 e cagra e burra do të hynin në parlament. Gjithë të pakënaqurit nga luga cinike që u ofroi në gojë Basha, ishin skalioni i parë që e pan Ramën si mulligjiun që i fuste në shtratin e qefit për inatin e Lulit. Po kështu, distanca mes Bashës dhe Kryematit, më saktë mes PD-s dhe aleatëve të saj dhe partisë së tretë në vend, ishte shumë e madhe se distanca e të dyve bashkë me Edi Ramën. Duke pasur frikë sa mos teatri i shkelte fshehura zi syrin kryeministrit, ata ishin të gatshëm më së pari të shqetësoheshin për ndarjen e pushtetit dhe jo për marrjen e tij. Një llogari e gabuar që duhet të turproj kalkulatricen defektoze që e bëri. 9 qarqet pa mandat deputetit të LSI-s, që shkojnë diku tek 60-70.000 vota opozitare të çuara dëm, mund të kishin ngjyrosur ndryshe gjithë Shqipërinë nëse do të llogariteshin edhe ato. E fundit, por jo në fund, 2 fytyrat e ndryshme të fushatës nuk linin shumë për të zgjedhur. Përballë tytytyve të makinave të Bashës që xhironin gomat rrugëve të Shqipërisë, ishte sirena 127 së Blendit, që xhironte deri në 36 orë në timon me urgjencën e okertës. Lista e faturës së humbjes do të jetë e gjatë dhe ajo do t'i çohet si llogari për t'u paguar Lulzim Bashës, njeriu të dilemave, që luhatej nga dëshira për të qenë moderuar tek shtysa primitive për t'u shitur si i fortë. Politikani pendul nuk bëri dot si duhet as njërin dhe as tjetrën. Lulzim Basha në 2 vjetët e fundit u demonstrua si politikani opozitar më radikal i 3 dekadave pluralizëm. Ai te kaloi madje edhe vet Berishën, modelin e tij, i cili edhe kur ndezi Shqipërinë në 97-ën e bëri një gjë të tillë nga karrigja e pushtetit dhe jo nga llogoria e opozitës. Edhe kur në 98-ën u soll si guerrilas amerikano-latin, nuk guxoi të shkojë më larg se ideja e bojkotit të parlamentit dhe as nuk e çoi ndërmend djegjen e mandateve. Usta i vjetër dinte atë që Basha nuk mundi ta mësoj dot, se pushteti në një vend evropian si Shqipëria dhe me sovranitet të kufizuar për të bërë idiotësi ndaj stabilitetit dhe të ndërvarur për të mos qenë plotësisht i pavarur, pavarësisht mirave kusureve sovjetike otomane të trashëguara, ndryshon vetëm me votë, se edhe një kundërshtar autoritar si Rama nuk largohet me forcën e dhunës, por vetëm me refuzimin total të dhunës deri në ditën e votimit. Java e parë pas humbjes së zgjedhjeve është edhe më e rënda, sepse është shumë e vështirë të shihet realiteti në sy. Në fakt, opozita është fituesja reale e këtyre zgjedhjeve. Ajo u rikthye në sistem duke i dhënë Shqipërisë pushtetin e munguar të opozitës reale, legjitime dhe morale. Pjesa tjetër është histori, që kërkon të shkohet thellë në histori për t'u kapërdirë. Sepse opozita kërkoi rezultat të ndryshëm duke përdorur të njëjtat mënyra ndeshjeje, të
të njëjtën filozofi politike dhe të njëjtët njerëz me të cilët humbi në 2017. Kjo është thjesht e pamundur, por nuk është më e keqja, sepse pavarësisht se Lulzim Basha, arkitekti genial i fitores së 2 dhe të 3 të Ramës, duhet të largohet i ndërshkuar për humbjen, ai ende mbetet zgjidhja më e mirë qoftë për demokratët, qoftë për socialistët. Me këta të fundit, e ka të thjeshtë të merret vesh, kurse demokratët thjesht ndoshta duhet të presin, edhe sepse nuk është e moralshme të qellohet makina e funeralit në dasmën e tjetrit.